Dakor, megjithatë Rama ka zbritur bashkë me të tjerët në fushat, ka nisur edhe turet e takimeve me diasporën, pas Atinës edhe Milano do të zhvendoset në Londër, ndërkohë ju po merrni kohën tuaj për bashkimin e opozitës. Në të kundër, zoti Mediu, edhe nëse nuk do të ndodhë ky bashkim i shumë pritur dhe i shumë propozuar prej muajsh nga ana juaj, do të keni edhe ju programin tuaj, se për gjatë fundjavës kemi dëgjuar programe nga të gjitha forcat e opozitës. Domethënë, rritje pagash do të fishën pagat e pensionet thot Berisha. Basha premton bonus 20.000 euro për fëmijën e tretë dhe taks të shesht 9%. Po pse jo për të dytin? Arbia Masniku thot do fishim rrogash për pushtetin vendor. Ju çfarë do të propozoni, meqense flasim vetëm për dy fishim pagash dhe pensionesh? Partia Republikane ka pas programin e vet dhe Biles Qasja është një parti e djathtë ka ardhur aty ku do të thonë Partia Republikane ka, donë duke filluar nga jo që është vlera e familjes, raporti me biznesin, raporti me taksa e tjere tjere, dihet kush është një program i djatë. Nuk ka nevoj të shpike, as Berisha, as Basha, as Fatmiri, as në tjetë se qa është program i djatë. Mi afton që një program djatë, brënda një konjunkture, donë të organizimit kushtetues të vëndit, si që ka Shqipëria, të merë dhe të implementohet. E djata ka pasur program, por e djata ka arruar veten e vetë. Dhe ky është problemi më i madh. E para e djatha duhet kapitalizojë atë që ka ndërtuar shoqërinë shqiptare, sepse ka bërë shumë në zhvillimin ekonomik të vendit, integrimin evropian, në antarësimin e Shqipërisë në NATO, dhe këto janë kapitale shumë të vlefshme për ndërtuar pasaj një pedant mirë. Duket sikur historia e djathës fillon me çdo individ që del dhe thotë unë po e bëj, unë po e filloj. Kjo ka qenë loja e Edi Ramës sepse s'kishte histori në marrëdhënien e mbarshme dhe prandaj intereson që ta fillonte nga zero. Qofse opozita është kaq e madhe dhe kaq më hope që çdo gjë ta shikojë nga zero, opozita padyshim nuk ka për ndërtuar për se do të bëj një loj që vetë konsumon atë. Pra, duhet a them me bindje që çka është kapitali vlefshëm politikit shkuarës, duhet kthehet në një vlerë politike dhe elektorale, si nga pikpamja e marrëdhënie njerëzore dhe nga pikpamja e asaj që ka realizuar, dhe e dyta, çfarë mund të shtoj plus